și rușom, nu-n gada! Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken e përfundoi vizitën e tij zyrtare më 15 shkurt në Tiranë, vlerësimet më të larta për Shqipërinë, të cilën e quajti si lider në rajon edhe aleatin kryesor të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e më pas udhtoi drejt Münihut në Gjermani për të bërë pjesë e konferencës së sigurimit me dhe pesëmarrjen e rreth 80 liderëve botëror, patjetër edhe lider nga rajoni. Prezant është kryeministri Edi Rama, patjetër kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe ministra e jashtme Donika Gërvalla dhe nga ana tjetër në Kosovë, në fakt drejtuar dhe presidentes Kosovës Vjosa Osmani, ka ardhur një letër tetë rëndësishme me fjalë, mesazhe zhgënjimi dhe në fakt edhe mesazhe paralajmërimi, detyra shtëpie të ardhura nga presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden e drejtuar dhe qeverisë Kosovës. Në rreshtat e postuara dhe në llogarinë zyrtare të presidencës në Kosovë, shprehet në fakt presidenti Biden se Prishtina zyrtare duhet të përmbush detyrimet e saj në kuadër të procesit të dialogut dhe gjithashtu se Shtetet Bashkuara të Amerikës përkrahin dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian për të arritur një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin me Serbinë si një hap përpara drejt njohjes përfundimtare reciproke, duke e suportuar, mbështetur edhe Kosovën multietnike e në fakt duke lënë këto detyra shtëpie të cilat vijnë edhe në Prag në fakt një ditë para edhe festës së pavarësisë, ditës së pavarësisë gjatë 100 vjetorit pavarësisë Kosovës më edhe ditën e shtunë. Patjetër që këto reagime kanë vijuar, kanë ardhur të shumta nga ndërkombëtarët, drejtuar qeverisë Kurtit, i cili ka marrë vendime të njëanshme. Rikujtojmë se më 15 shkurt ka qenë ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jeff Hovenier, i cili në deklaratën e tij për mediat shprehu se ka pasur të pavërteta thëna nga kryeministri Kurti dhe në fakt me këto vendime janë duke prishur dhe partneritetin me Shtetet të Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm. Shohim një reagim nga misioni OSBE-s në Kosovë, të cilët në platformën e tyre zyrtare në botën virtuale online shprehin se i bëjmë thirrje Kosovës që të shtyn me njerëz zbatimin e vendimit dhe palet e përfshira të kërkojnë zgjidhje në kuadër të dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Ne jemi gjithashtu thellësisht të shqetësuar për veprimet e fundit të pakoordinuara që ka ndërmarrë qeveria e Kosovës, duke përfshirë në fakt edhe bastisjen e institucioneve të mbështetura nga Serbia dhe heqjen tërheqjen e monedhës së dinarit. Këto veprime nuk janë në përputhje me përkushtimin e qeverisë Kosovës për të adresuar në mënyrë konstruktive çështjet që prekin komunitetin e pakicës serbe në Kosovë përmes dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë, më 13 shkurt ka qenë i dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, i cili në Bruksel takoi dhe përfaqësues të organizatave jo qeveritare të cilat mbështesin dhe integrimin e serbëve të veriut në shoqërinë e Kosovës. Besnik Bislimi në fakt pas edhe postimit të Lajçak në Twitter ka hedhur disa akuza dhe në fakt ka kërkuar dhe llogari drejtuar dërguarit Bashkimit Evropian pasi ai ka cilësuar në fakt si partner edhe ka pasur e diskutime me të. Besnik Bislimi ka shprehur në X se Lajçak është treguar jo i drejt dhe jo neutral dhe ndër të tjera i shpreh se pse nuk ka dhënë edhe arsye të këtij takimit të tij me organizatat jo qeveritare. Ky është një zhvillim i cili është pasuar edhe në këtë ditë që ne po flasim në këtë moment. Rikujtojmë në fakt se ditën e sotme kanë qenë ambasadorët e Shteteve të Kuintit në Kosovë së bashku, ka qenë në fakt ambasadori gjerman që e ka bërtitur këtë takim nëpërmjet platformës së tij X. Ata kanë takuar të njëjtët përfaqësues të organizatave jo qeveritare të cilët mbështesin integrimin e serbëve në veri të Kosovës dhe ndër të tjera ka qenë Jorn Rod, ambasadori gjerman në Prishtinë, i cili ka shprehur se ata janë partner të besuar, duke hedhur në fakt edhe një mesazh drejtuar dhe qeverisë Kurti. Përsa i përket këtyre zhvillimeve dhe pikërisht deklaratës së fortë të Besnik Bislimit të bërë më 14 shkurt, edhe një mbështetëse e zëshme e Kosovës, është pikërisht përfaqësuesja e Kosovës në Parlamentin Evropian Viola von Kramon, ka reaguar nëpërmjet një statusi në X, ku ka shprehur në fakt se është thellësisht e zhgënjur dhe e shqetësuar si pasoj e vendimeve dhe veprimeve qeverisë Kurti, vendime të një anshme. Në rreshtat e saj, von Kramon në fakt shpreh se këta njerëz, të cilët Bislimi i quan si zëdhënës të Vučićit, janë OJQ të pavarura që mbështesin programet multietnike dhe punojnë pa u lodhur për integrimin brenda Kosovës. Këto deklarata nuk janë vetëm të reme, por edhe thellësisht të rrezikshme, pasi vendosin në shënjestër për persona dhe organizatat e tyre. Unë personalisht jam e zhgënjur dhe e shqetësuar për deklaratat dhe veprimet e fundit të autoriteteve të qeverisë Kosovës, që ka një efekt direkt dhe negativ ndaj pjesëtarëve të serbëve etnik dhe pakicave të tjera. Është
thelbësore që karakteri multietnik i Kosovës të ruhet, vlerësohet dhe mbështetet. Ky ishte edhe themeli i përfshirë në planin e Atisarit, i cili siguroi njohjen e perëndimit më vitin 2008. Këtë reagim të Von Kramen e ka rish përndar dhe ambasadori Gjerman Jörn Rond, i cili ishte së bashku me ambasadorët e shteteve të tjera atë pjesë e Quintit që takuan të njëjtët përfaqësues për cilën besnik blisvimi hodhi akuzat se në fakt janë duke shkaktuar tensione në veri të Kosovës. Nëse shohim së bashku një postim i cili na vjen nga kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, ai ka pritur në takim ambasadorin amerikan Jeff Hovenier dhe ka theksuar se me Hovenier kanë biseduar për zhvillimet e fundit politike në vend dhe shpresë se në prag të shënimit të 16 vjetorit të pavarësisë Kosovës, duke vlerësuar lartë mbështetjen e pakusht dhe të parezervë të shteteve të bashkuara të Amerikës në rrugtimin e gjatë të vendit tonë drejt lirisë pavarësisht dhe shtetë ndërtimit, theksova se është thelbësore ruajtja dhe thellimi i partneritetit me shtetet e bashkuara të Amerikës, diçka që në fakt hove një shprehu se është duke u lëkundur dhe bëri dhe paralajmërimet forta drejtuar qeverisë Kurti për veprime që ata do të ndërmarrin, sepse si pasoj po e humbasin partneritetin me shtetet e bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, ka pasur deklaratë edhe nga kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Armusha Radinaj, nëpërmjet konferencave për media, i ka shprehur se i bëj thirrje Kurtit dhe Osmanit që të mos të marrin me qafë Kosovën. Ndërkohë, ish kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës ka bërë një reagim në Facebook, në të cilat ai shpreh ndër të tjera se është një qeveri e mbrapsht, e cila e ka marrë mandatin me një marrëveshje aktive të nënshkruar në shtëpinë e bardhë dhe në fakt e sjell vendin pikërisht në 2024 në këtë situatë. Dhe ndërkohë bëre edhe një krahasim mes asaj që po ndodhte në Shqipëri më 15 shkurt, që ishte vizita e sekretarit amerikan shtetit Anthony Blinken, vizita e tij zyrtare dhe e parë, dhe shprehu në rreshtat e tij se sot zyrtarët, duke referuar 15 shkurtit, zyrtarët e qeverisë Kosovës do duhet të ishin në takimin në Tiranë, qoftë edhe si pjesë e takimeve të sekretarit Blinken me leadershipin e Shqipëris, por fatkeqësisht duhet të dëgjojmë sqarimet e ambasadorit amerikan në Shqipëri për të vërtetën e raporteve të SBA-s me Kosovën, sepse qeveria e Kosovës është thjesht manipuluese e opinionit publik. Rikujtojmë se kryeministri Kurti së bashku me ministren e jashtme njerëshe dhe zëvendës kryeministe Donika Gurvalla janë pjesë e komisionit të sigurisë në Gjermani, në Myni, ndërkohë një reagim na vjen nga Visar Azemi, i cili është kryetar i degës Lidhjes Demokratike të Kosovës në Ferizaj, ai shpreh se Shqipëria është duke u komplimentuar dhe duke u përgëzuar për punën e saj, teksa Kosova merr vetëm paralajmërime për kjo, për fajt të pamaturisë dhe arrogancës së Kurtit, që sillet si adoleshent i llastuar. Në rreshtet e tij në Facebook, Azemi shpreh se teksa Blinken foli në Tiranë për progresin e Shqipërisë si shtet dhe marrëdhëniet e shkëlqyera të saj aktualisht me SBA-n, nga ana tjetër Kosovës ju bë apel që të mos ndërmarrë veprimet njashme. E kjo për të sa të nëherë. Ironikisht në tjetër kohë ambasadori jep deklaratën e tij në konferencën për media, e shprehu pikërisht edhe vërejtjet për veprimet e njashme të përsëritura, u tha se hapat e ndërmarra nga kryeministri Kurti kanë dobësuar raportet të Kosovës SBA, dhe këto veprime kanë shqetësuar dhe vendet e tjera që mbështeten shtetit tonë, dhe një flakaresh i radhës për Kosovën, për fajt pamaturisë dhe arrogancës së kryeministrit që sillet si adoleshent i llastuar. Një popull po paguan faturën e marrëzisë së këtij kryeministri. Kjo është e dhimbshme dhe duhet të marrë fund sa më shpejt. Ndërkohë, një tjetër ngjarje e tjetër rëndësishme e kësaj të premteje ka të bëjë pikërisht edhe me vdekjen e opozitarit kritikut të Vladimir Putin, Aleksandr Navalny, Aleksej Navalny në Burg. Në fakt një ngjarje prej vitesh ai vionte në qeli dhe shumë betejeve të gjata e të pandashme me regjimin e Putin në Rusi. Opozitari dhe kritiku më i madh i Vladimir Putin, Aleksej Navalny, ka humbur jetën në Burg dhe lajmi është bërë ditur nga shërbimet e Burgut, të cilët kanë shprehur se më 16 shkurt në Burgun e Sigurisë së Lartë, i dënuari Navalny nuk u ndjen mirë pas një shëtitjeje. Ai humbi vetdijen, menjëherë ka mbërritur mjekët e institucionit dhe është thirrur ekipi mjekësor i urgjencës. Mjekët e urgjencës kanë konfirmuar vdekjen e të dënuarit Navalny. Reagimet janë të shumta, ka qenë nëna e tij, Ludmila Navalny, e cila nëpërmjet edhe një postimi në rrjetet sociale të bërë të ditur në fakte edhe nga mediat ndërkombëtare të postuar dhe në webpaqen tona, bcnews.al, mund të gjeni edhe lajmin e plot, ka shprehur se nuk pranoi asnjë ngushëllim. Unë e kam takuar në fakt më 12 shkurt Navalnin, ai ishte gjallë, i shëndetshëm dhe i lumtur, duke hedhur në fakt edhe akuza se ai nuk është vrar, nuk ka vdekur, por është vrar. E në fakt ka qenë shefi i stafit të Aleksej Navalny, bëhet fjalë për Leonid Volkov, i cili ishte i pari që e konfirmoi lajmin, por gjithashtu shprehu se nuk duhet i besoni propagandës ruse.
dhe nuk duhet thoni Navalni vdish, por Putini vrau Navalnin dhe vetëm kaq. Në konferencën e sigurisë mbajtur në Myni, prezent patjetër ishte edhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, i cili ishte në fjalën e tij në krah të kancelarit gjerman Olaf Scholz, kur u informua mbi lajmin dhe menjëherë dha deklaratën se natyrisht ai është vërë nga Putin, si mira njerëz të tjerë të torturuar për shkak të kësaj qenie, Putinit nuk i intereson kush vdes, përderisa ai ruan pozicionin, pra shkosa ai ruan pozicionin e tij. Për të vijuar me të tjera reagime të cilat janë të së njëjtës natyrë, është presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila shpresë është shqetësuar dhe pikulluar dhe shpresë se Putin nuk i friksohet asgjë më shumë sesa mos pajtimin nga populli i tij, një kujtesë zymt asaj që Putini dhe regjimi i tij kanë të bëjnë, dhe le të bashkohemi në luftën tonë për të mbrojtur lirinë dhe sigurinë atyre që guxojnë të ngrihen kundër autokracisë. Ndërkohë, Josep Borrell shpresë është totalisht i trunditur, një burr shumtrim që kushtoi jetën e tij për të shpëtuar nderin e Rusisë, ndërsa presim informacionet më tashme, le të jemi të qartë, kjo është përgjegjësia e vetme e Putinit, ka shprehur Borrell në reagimin e tij. Për të vijuar me reagimin e sekretarit përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg, i cili shpreh se Rusia ka pyetje serioze për t'u përgjigjur. Navalni ka qenë një zë i fortë për lirinë dhe demokracinë, NATO dhe aliatët kishin kërkuar prej kohësh lirimin e tij, mendimet e mia janë me familjen dhe të dashurit e tij. Patjetër ka reaguar në fakt edhe bashortja e të ndjerit Navalni, e cila ishte gjithashtu prezente në konferencën e sigurimit. Për të vijuar me presidentin e Parlamentit Evropian Roberta Metsola, e cila shpreh se Rusia ja mori lirinë dhe jetën, por jo dinitetin. Lufta e tij për demokraci vazhdon. Mendimet tona janë me gruan dhe fëmijët e tij. Ministri i Jashtëm i Shqipërisë Igli Hasani ka bërë edhe ka dhënë kushtimet e tij, ka bërë dhe reagimin e tij në platforma sociale, duke shprehur se Navalni jetoi dhe në fund vdish për vlerat e pakompromisa të demokracisë dhe të drejtave të njeriu, duke u bërë një simbol dhe frymëzim për shumë njerëz. Vdekja e tij është një kujtesë tragjike se sa larg nga këto vlera është sot Rusia. Lider të tjerë të Bashkimit Evropian, kancelari gjerman Olaf Scholz, gjithashtu ka shprehur se ai u ngrit për demokracinë dhe lirinë në Rusi dhe me sa duket pagoi guximin e tij me jetë. I lajmi i tmerrshëm tregon edhe një herë se si Rusia ka ndryshuar dhe çfarë regjimi është në pushtet në Moskë. Postimi i presidentit francez Emmanuel Macron, në Rusinë sotme, shpirtrat e lirë futen në gulag dhe dënohen me vdekje. Zemërimi dhe indignata. Përshëndes kujtimin e Navalnit, angazhimin e tij, guximin e tij, mendimet për familjen e tij të dashurin dhe popullin rus. Dhe kryeministra e Estonisë, Kaja Kallas, e cila së fundmi në fakt është edhe në kërkim nga Rusia, është shpallur në kërkim nga Rusia, ajo gjithashtu ka bërë reagimin e saj në Twitter, duke shprehur se vdekja e tij është një tjetër kujtesë e errët e regjimit mashtrues me të cilin kemi të bëjmë, edhe pse Rusia dhe gjithë ata që janë përgjegjës duhet të mbajnë përgjegjësi për secilin prej krimeve të tyre. Ngushëllimet e mia, duke menduar për të gjithë ata që ende qëndrojnë pas sekurave për pikpamjet e tyre politike. Janë disa nga reagimet e shumta të cilat vijnë nga bota virtuale pas edhe lajmit të vdekjes kritikut më të madh të Putinit, opozitarit Aleksej Navalni. Dhe me këto reagime kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Unë ju rikujtoj se mund ta gjeni në platformat tona sociale, Facebook, Instagram, YouTube. Ju ftoj të na ndiqni në webfaqen tona abcnews.al, të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105.m. Ju falenderoj për vëmendjen, mos u ndani nga ekrani ABC News. Bashkë mirëpafshim. Jetë të heshtë, një patë të shirushëm, nëtë gada!